është ndar nga jeta në moshën 73 vjeçare trajneri i njohur Gëzim Mema, i shpallur trajneri i shekullit nga Bashkia Shkodër, Mema ishte një figurë shumë e dashur e sportit shkodran për më shumë se 20 vite, a i ka drituar ekipin e atletikës e vlaznis. Gjithashtu Mema, për më shumë se 10 vitesh, punon të në bashkin shkodur si inspektor sporti. Mema është darë nga jeta për shkak se vuante nga një sëmundje e rëndë, një trajnirë shumë i sukseshëm, pas i ka fituar trofetë shumët, por edhe një figurë shumë e dashur e sportit shkodranë.